Për dia më dhe vëdhe, tu marroj historia. Sa komisione keni marrë zotëri? Tu marroj historia. Sa komisione keni marrë? Dy komisione, njëri është kot, sepse është komisioni për sterilizimin që ka shkuar. Jo, nuk ka shkuar, sepse ai ka shkuar. Po ka shkuar gjykat, ju do bëni vetë. Pse s'bëni komisionin e Charles Mogenigalit që kërkoi Berisha me kohë dhe ngriti komisionin Mandja? Pse se kërkoni këtë komision? Komisionin e Charles Mogenigalit, pse se kërkoni? Të gjitha do jenë. Tani, gjithë problemi, gjithë betejë parlamentare, gjithë betejë parlamentare ka qenë, jo për komisionet, ka qenë për një komision, komisionin e reformës zgjedhore, sepse ju jeni kundër listave të hapura, jeni kundër votimit të emigrantëve, jeni kundër depolitizimit të administratës zgjedhore, jeni kundër Shqipëria një zonë, sepse doni të arruani këtë statukuo, me lista të dyra. Si mund thua shti për partinë e Lirisë, ku Ilir Meta ka bërë grevurie, për atë që ka Lulzim Pasha ka votuar kundra këtë gjë. Lulzim Basha bashkon dhe votën me Tiranën. Çfarë kërkon Partia Demokratike? Shumë çfarë zbatimin e nenit 2 të Kushtetutës së Shqipërisë. Çfarë thot neni 2? Ta shkon në komision ta kërkonte. Ta shpjegoj. Çfarë thot neni 2? Po s'ka gjë të keq. Vota është e lirë dhe e barabartë dhe e ndershme. Shqipëria është shtet unik i padashëm etj. Etj. Dhe qeveria centralizohet nëpërmjet zgjedhjeve periodike, lokale. Po shumë vonë. Pret, është shumë vonë. Si, cila është njësia? Po shumë vonë, mos u dizë, ja dha gjithë Ramës, ja fali Basha Ramës, çfarë kërkon tani? Cila është njësia matse? Ja shumë vonë. E ndershme. Çfarë mekanizmi ka zoti Basha për ta zhbërtë? Jo, më thuaj ti mua. Me 4 deputet, 5 deputet. Dgjoj. Ne debat do bëjmë për ta dëgjojmë njëri tjetrin. Po do të respektoj. Cila është njësia? Çfarë mekanizmi ka më në politikë? Në politikë është mekanizmi i votës. Po pra, unë po të pyes, cila është njësia më e ndeshmërisë votës? E barazisë votës, cila? Një deputet në Qarkullë zgjidhet me 13500 vota, një deputet në Tiranë zgjidhet me 8000 vota, një deputet në Lorë zgjidhet me 13500 vota. Gjumë. Pra, tani, a është e barabartë vota? Sigurisht që s'është e barabartë. Atëherë, pse e kërkon? Pse e kërkon dhe? Po s'është ky problemi, zotëri. Po s'është ky problemi në Parlamentin e Shqipërisë? Po s'është ky problemi. Për këtë komision. Problemi është ndryshimet e kushtetuese që Edi Rama i bën me porositë të Bashës. Për të marrë bashkëtarin në sekret betejë 2020-ën. Gjithë betejë sepse opozita. Opozita instrumente, komisionet e tetimore ka. Por asnjë kërkesë nga ju nuk është të gjykata kushtetuese për ngritjen e një komisioni hetimor. Ashtu siç bëri Partia Demokratike për ngritjen e komisionit të senatorëve, dhe është merita komisionit ngritur nga Partia Demokratike.